Ja, ku jemi tani në studio këtu të ndëruar shikues në kuadrë të këndit matine për të folur për një temë që besoj do zgjerë dhe kureshtjen e juaj në veçanti për ato nëna që ja bërë për herë të parë nëna dhe që tash janë atë fazën kur njëhet edhe si depresion postnatal që përqindja më e madhe e tyre dhe përjeton atë në një formë apo tjetër, dikush e kalon më lehtë, dikush më vështirë, mirë po se si të sillemi dhe si të kalojmë këtë ndoshta në suaza më të lehta, dhe cilat janë këshillat që ofrojnë psikologët, do t'i diskutojmë këtu në studio me psikologun klinik Visar Sadikun. Mirëmëngjes Visar. Mirëmëngjes Dafina. Faleminderit që jemi ne dhe shikuesit. Është gjithmonë kënaqësi që ne jemi. Faleminderit. Është një temë, sidomos për nënat e reja, tash për herë të parë që janë bërë, është një proces i depresionit, ta quajmë ashtu. Tash dikush e kalon më lehtë, dikush më vështirë, varësisht ndoshta se si ja krijojmë vetvetes apo si ndodh kjo. Në mënyrë që ndoshta të vijë edhe deri tek kapërcimi i kësaj situate në suaza më të lehta. Varet ndoshta edhe nga familja, rrethi, çësia çfarë shtatzanie ka pasur rën apo si. Është shumë e vërtetë, janë këto shumë faktorë komplekse të cilët ndërlidhen bashkë për të realizuar një situatë e cila mundet me ngjashme me depresionin postnatal. Në fillim është natyrshme ju e përmendët me të drejtë nëna të cilët bëhen për herë të parë janë domethënë grupi më i prekur i këtij lloji problemi. Është një fazë e cila paraqitet me uljet e disponimit dhe që zakonisht i pas prindjes që në javën e parë që njihet me emrin baby blues. Kjo është më e zakonshme dhe kjo duhet ndodhë, po më ndodhë më shpesh. Ndërkohë që kalojnë dy javët e para të lindjes dhe vrejmë se simptomet e baby blues që karakterizohen me një melankoli të lehtë, pastaj mungesë interesimit për të ofruar shërbimin konkret kujdesin ndaj fëmijët, ato vazhdojnë. Atëherë fillojmë dhe interesohemi për një çështje tjetër e cila ngjan me depresionin postnatal. Depresioni postnatal për dallim prej gjitha llojeve të tjera të depresionit është një depresion që ka një karakter fiziologjik më shumë. Që prej shtatzanis në muajt e parë të shtatzanis, fillojnë dhe ndryshojnë dy komponente hormonale që në shumë të rëndësishme gjatë këti procesi, që është progesteroni dhe estrogeni. Ato fillojnë dhe kanë ngritje të vazhdushme deri në momentet e para të lindjes. Në momentin që lindja realizohet, këto dy vlera hormonale fillojnë dhe bjen dhe neutralizohen brenda 24 orëve të para. Varësisht se si është bërë lindja, qoftë në natyrale apo me prerje cezariane? Varësisht se si është, po lindja në momentin që fëmiu lind, atëherë këto hormone fillojnë edhe bijen dhe ndërkohë që tek nëna mundet me ndiku ajo me zhvillu depresionin postnatal. Studimet ndërkombëtare nuk kemi statistika në Kosovë të cilat e masi këtë fenomen, mirë për na flasin se kemi një numër relativisht të konsiderueshëm që është 1 në 10 nëna shtatzane të cilat realisht lindin, ka mundësi që zhvillon depresionin postnatal. Mirë po vetëm 20% e këtyre rasteve referohen për të marrë shërbime të psikologut klinik, apo eventualisht të psikiatrit me qëllim të detajimit të gjendjes. Që të thotë se mbetet shpeshherë një gjendje e jo e diagnostifikume, e cila ndikon në mënyrë drastike në jetën emocionale të nënës. Gjithmonë, për neve është shumë e rëndësishme të bëjmë thirrje komunitetit në mënyrë që të adresohen për të marrë shërbimet e duhura për shkak se kjo ndihmon në ngritjen e cilësisë së jetës së nënës. Nikosisht, periudat e para të pasindjes janë tepër të rëndësishme edhe për foshnjën. Për shkak se kontakti me nënën i drejtë për së drejti e stimulon një aspekt shumë të rëndësishëm që ne quajmë aspekti senzomotor, që duhet të realizohet që në ditët e para, do të thonë fillon stimulimi që në ditët e para dhe kjo bëhet përmes kontaktit me lëkurën. Në duke pas parasysh që ne shohim se nëna të cilat vuajnë nga depresioni postnatal ose postpartum mund të gjendet me këtë emër, janë nëna të cilat e kanë një interes të reduktuar që të ndërveprojnë me foshnjën, atëherë drejt për së drejti e kuptojmë që nuk e krijojmë një ambient të përshtatshëm që fëmiu të fillojë stimulimin që në ditët e para. Kjo gjendje për dallim prej llojeve të tjera të depresionit karakterizohet përveç mungesës së interesimit të kontaktit fizik me poshtën dhe ofrimin e kujdesit për të, nëna kanë edhe një melankoli të shtuar. Dhe çuditërisht në rast se lindjet zakonisht konsiderohen si ndryshime të cilat japin një epitet në jetën e nënës, domethënë vajzën për herë të parë e japin epitetin mëm, që do thotë është një ngjarje shumë e gëzueshme. Tek këto nëna të cilat janë të prekura nga depresioni postnatal e merkon tërësisht konotacionin negativ. Do thotë ato fillojnë dhe shohin se janë të paafta, janë të cenueshme në aspektin e vetbesimit dhe se nuk janë të shkatha për t'i ofruar fëmijës ato për të cilat ka nevojë dhe njëkohësisht fillon edhe izolimi social. Tani duke pasur parasysh se ne jemi një komunitet i cili ka shumë tradita, ne provojmë që ta
të realizojmë një ambient i cili ndoshta do të ishte më i ngrohtë për nënën dhe njëkohësisht pranojmë shumë miq edhe familjarë të cilët vinë për të na urur foshin brenda familjes. Ky nuk është ambienti më i përshtatshëm për të ndihmuar një nënë. Madje sidomos në ditët e para. Pikërisht. Atëherë kur ne me zipresin shkojmë, kuptohet, është gëzim, gjithë të gëzohemi, por që ndoshta ditët e para, muajt e parë, nëna ka nevojë që të qetësohet, të jetë ndoshta me fëmijën, ta përjetoj atë që ka ardhur njëtë, apo si, sepse po tek ne është shumë ndryshe. A krijon edhe ky ambient, ndoshta këto zakone në shoqërinë tonë që ta shtojnë edhe më tepër depresionin dhe mos ta lënë që ajo nën të qetësohet dhe të merret me vetveten. Sepse dihet, mundemi të them sinqerisht, nuk është që nuk i do ata që vinë për vizita aty, por vetë gjendja e saj është asisoj që ndoshta edhe e bën të sillet në një formë të tillë. Realisht, ndoshta gëzimin e parë të cilin ata do të aprijetojnë me vete, ndajnë me neve. Për shkak se ne jemi vazhdimisht prezente dhe mundohemi që ti realisht i përgëzojmë, mirë po çështja tjetër është se realisht ne nuk i kuptojmë nevojat sublime të familjes të cilat kanë të bëjnë me qëndrimin drejt për së drejti me foshnjën dhe zhvillimin e interaksionit primar, foshnjë, prindër, që ndonjëherë prezenca të tjerëve e pamundson këtë interaksion, qoftë edhe gjithënia për shembull, gjatë që është shumë e rëndësishme në këtë proces. Andaj do të ishte rekomandueshme që sikur në aspektin e veçanitor, të marrim parasysh se ne të cilët i vizitojmë foshnjët, ato kanë një sistem imunitar të marginalizuar, akoma nuk janë avancuar. Dhe është e mundshme që ne jemi ata të cilët i sjellim edhe mysafir, domethënë të cilët mundën me ndikuar në shëndetin e foshnjës, veçanërisht në shëndetin mendor të nënës, nuk do të ishte e mirë që në ditët e para, të pas lindjes, të ketë një numër të madh të miqve të cilët e vizitojnë në mënyrë të vazhdueshme, por unë gjithmonë jam fan si i kontaktit social, diçka e tillë mund të realizohet përmes telefonit dhe domethënë ndër veprimeve të ndryshme që na i kemi sot na mundson teknologjia. Por duhet pas parasysh që nënat kanë nevojë të fillojnë të ti rivendosin kontaktin me foshnjën në momentin e të më thonë që në javën e partë të lindjes në mënyrë që të ofrojnë një kujdes të vazhdueshëm. Ta një depresioni postnatal nuk është tepër i shpeshtë, ashtu si që përmendëm për nga statistikat, mirë po është një gjendje të cilën ne duhet marrë parasysh dhe duke pas duke ditë se nuk i atribuohet gjendja emocionale në nësë një situate e cilë është e gëzueshme, interpretohet me diçka e cila është ndoshta më melankolike, jo interpretimi drejt, atëherë është indikatori i hershëm që kemi të bëjmë me një gjendje që mundet me eskaluar në një depresion postnatal. Një çështje që komuniteti adreson është vërtet që depresioni karakterizohet me mendime suicidale dhe sjellje vetlënduese. Depresioni postnatal nuk e hasim, nuk është komponent tipike. Kur përflasim për komponentet tipike, do të thotë simptomat të tilla, ne nuk mundemi me parashikuar nëse do të jenë prezente apo jo, mirë po nuk është një karakteristik që shoqëron këtë lloj çrregullimi. Dhe si i tillë për të gjitha llojeve të depresionit, e kemi depresionin postpartum dhe depresionin sezonal që ka një manifestim më të shkurt. Kështu që nuk është një gjendje e cila kërkon, domethënë, një mund të jashtëzakonshëm nga ana terapeutike për të tekalu, mirë po si i tillë, ka mundësi që nënat të tekalojë këtë gjendje dhe në mungesë të marrjes së shërbimeve adekuate, në lindjen e dytë kjo mund të rishfaqet. Andaj është shumë e rëndësishme që ato të adresohen dhe të marrin shërbime të cilat janë të nevojshme. Mirë po, shumë herë ndodhë që edhe vetë nënat tjetë një gjendje jo të mirë dhe mos të ati sepse pindodhë kjo. Pse është kjo arsyeja? Sepse ajo i gëzohet fakti që është bërë nën, mirë po krijon do të thotë sjellje të cilat as vetë nuk e di pse se i vin, mundohet t'i largoj njerëzit që i ka për rreth, mos të ndaj shumë kohë për ata. Janë shumë situata të vështira të cilat ndoshta as vetë nuk di ti po shkruaj. Ndoshta pasi që kalon kjo fazë, ka pas rast janë kthy, sikur them një formë pendese, edhe i ka thonë ke bo, kështu ke bo, ashtu që ndështë edhe ajo vetë s'ka qene vendishme për atë, ose që i ka bëk pa qëllim, mirë po, ka nërdhë nga i momenti i mos të atësoj njësijet mirë që e ka posë brenda vetës. Pse paracitet kjo? Dhe a është e letë të i kalushme dhe qëfar me veprun këto roste? Do shta një këshil me qene dhe për atë të cilët janë rreth vetës në këtë rast të i bashkëshortit, që dhe fakt ishte një rol shumë transishëm, që tjetë ofër soj dhe ofër fëmijës një të nko, të aluajnë atë rolin të dy prindror, apo së qëfar të bëhet tutje? Duhet tjetë edhe dikush tjetër që të kujdeset, të një mami ofër fëmijës, apo qëfar dhe projmë në këto situata? Dafina, është shumë rëndësishme të kuptohet që kur ne nuk kemi në një gjendje të ndërveprojmë në mënyrën se si kemi ndërvepru, deri më tani dhe paraqitet papritmas një problem,
Ne si qenje biologjike jemi të prirur që të zhvillojmë mekanizmat mbrojtës të cilët na shmangin ose na menjanojnë nga një situatë e cila provokon stresin. Dhe një prej arsyeve për çfarë nënat fillojnë dhe izolohen, përflasim jo vetëm për nënat tani në këtë pikë, por në të gjitha çështjet lidhur me çrregullimet, personat e preferojnë izolimin përpara se ata të ekspozohen dhe të vinë në pa ndryshime të cilat kanë ndodhur rreth tyre. Dhe kjo vjen si tendencë për të vetë mbrojtur nga të gjitha paragjykimet e mundshme të cilat do të na vinin nga komuniteti për shkak se ne jemi të paaft për momentin për të përballë me çështje të caktuara. Nuk ka një mbështetje më të madhe se sa mbështetja bashkëshortit, i cili do duhej të ishte i gatshëm për të stimulu në aspektin social në lehon, në mënyrë që ajo të rikyqet në, dhe më thonë, funksionet e tjera sociale. Është vërtet kjo që përmendët ju, ne në komunitetin tonë, shumë pak marrim shërbime të tilla të shëndetit mendor, mirë po njëkohësisht edhe shohim pak baballarë të cilët janë të involvuar drejt për së drejti ta ndihmojnë nënën dhe ne shohim aktor familjar të tjerë të cilët angazhohen për të marrë një rol të cilin nuk e kanë. Për shembull, vjehra është ajo e cila është në gjendje të mundohet ta promovoj, domethënë nusën në këtë moment edhe ti qëndroj pranë shumë shpesh, familja e saj, domethënë të gjithë anëtarët e tjerë të familjes së gjon është apo jo përfshim edhe bashkëshortin, gjatë që është komponenta kryesore. Ardhja e një fëmije në jetë nuk e afekton vetëm gjendjen e nënës, mund të afektojë edhe gjendjen e babait. Ne kemi një depresion postpartum paternal, do që është shumë e rrallë, por shumë karakteristike ku edhe meshkujt, baballë që bëhen babë për hir të parë mund të zhvillojë një depresion të tillë. Dhe kjo ka të bëjë me ndoshta e kanë më tepër anë këna rinë dhe nuk dorëzohen. Pikërisht. Ndoshta për shkak të komponentës së burrnisë që ne kemi, arrim që ti tek kalojmë ose ti kamuftojmë më mirë këto simptoma, por kjo përderisa tek nëna kemi karakterin fiziologjik që shkakton të këtë çështje tek babai është faktori psikosocial. Ndryshimi i identiteti dhe gatishmëria për të sakrifikuar çdo gjë për një foshnjë të re që vjen në jetën e njeriu, sepse realisht kërkohen sakrifica. Prindi është ndoshta ai i cili sakrifikon në mënyrën më sublime për fëmijën, dhe jo të gjithë janë në gjendje që të kalojnë këto çështje. Andaj gjithmonë ne përmendim se në momentin që kemi të bëjmë një çështje që ndërlidhet me funksionimin e nënës në rritjen e fëmijës, pa tjetër që kjo nuk do të është një komponent e mirëfillt, do më thonë bashkëpunimin në rrasë nuk e kemi e babajin si aktor të përshirë në këtë proces. Gjatë punës të cilët unë e kryjë në studion time me fmit, gjithë më mundohem që dhe babajin të kemi prezent, sepse ka një rol të rëndësishëm në jetën e fmitë. I kisha ftu dhe shikuesi që shtash që të bëhem pjesë e bisedës në numrat tonë kujdestar 248014 në 248015 apo dhe të na shkruani tek rrjetet tona sociale për pyetjet që keni në lidhje me temën e ditës së sotme, ndonjë këshill, ndonjë rast që ndoshta e keni kaluar apo jeni ende nat për ju, pse jo, psikologu është këtu dhe keni mundësinë për t'ia shtruar pyetjet dhe për të marrë një këshill rreth kësaj teme për ditën e sotme. A të flasim po ashtu dhe në ato raste se ku shfaqet? Është koha ndoshta që ky depresion fillon më u përcjell tek femra, gruaja në këtë rast, ende pa u bërë nën, në kohën se si e ka kaluar periudhën e shtatzanisë? A luan kjo rol? Që nëse ajo ka pasur ndonjë stres eventual, sepse shpesh thërthon, qofse nëna ka qenë në gjendje jo të mirë, ka qenë më tepër stresuese, dukshëm ka mu përfshi edhe fëmia në atë rast. Dhe që kur të vihet një, do të jetë shumë më i gjallë, shumë më tepër interaktiv të në një farë forme. Sa qëndrojnë këto dhëna të cilat vetëse i kam lexuar dhe a qëndrojnë apo jo, dhe a kemi raste të tilla. Por do të marrim përgjigje për këtë pyetje që shtrova unë pas telefonatës. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje për juve dhe për mësafirin. Edhe për juve gjithashtu. Faleminderit, shumë një teme që lume. Faleminderit. Këra rast i shua mësafir me një vend. Po. E, i bo se ifte prindu se non, e apruni nona minin babajt me majt. A jo dhe marat në rrha moje. E unë ati u preqa pak. Êshtë ka dalë bë burë. A tërë marrë mu bo baba? Dhe jo. E pëse po dhe marrë që tërë me majtë mi unë tënë? Në të kuptojnë ti që nuk jenë në shekullin 15, po jenë në shekullin 21. Ka që kësha ju përshëndet?
Shumë faleminderit që e ndarë këtë histori, ta qua e kështu ose këtë storje që ju e keni hasë në për familje tona. Po, qëpar keni shtoni, qëpar ta shikuesi? E faleminderoj, zëtrion, pjesesht, ka është një observim shumë i qëllum dhe kemi të drejtë që t'jemi që të dy pjesë e këti programi. Mirë, që është diçka që, dhe më thonë, ju e përmendet me të drejtë shtatzania, mënyra e kalimit e kësaj periude, shëndeti në nëzja kësaj periude është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse ndryshimet të çfarë do lloj, patjetër që do të bartën te fëmiu për shkak se ajo është pjesë e saj dhe nuk mund të funksionojë si të pamvarrur. Tani kemi për shkak çështjen e hiperaktivitetit dhe mendohet se ngritja e hormonit të stresit tek nëna gjatë shtatzanisë ndikon që fëmiu të zhvillojë me tutje çegullimit. Ne akoma jemi në faza hipotetike të ulëmtimit të këtij problemi, por kjo është një hipotezë prej të cilave po na dal të jetë më saktë. E vërteta tjetër është se gjatë procesit të fundit, do të thonë të lindjes në fund, është e mundshme që nëse lindja është e prolongume, të zgjatur dhe me probleme të tjera, kjo ndikon në zhvillimin neuropsikologjik të fëmijës dhe mund të ndikojë të ulë mekanizmat intelektuale ose funksionet intelektuale në rast të asfiksimit, për shembull, në rast se fëmiu lind që është cianotik i nxirr ose pa frymë ka aspiruar të tjera. Prandaj janë shumë të rëndësishme, por të depresioni postnatal në veçanti kemi një periudhë e cila është për para lindjes dhe është depresioni perinatal, që ngjan më shumë me baby blues, por janë simptoma shumë të zbehta. Dhe për neve është shumë e rëndësishme që të provojmë të identifikojmë ato, sepse janë indikatorët e parë të manifestimit të këtij çrregullimi. Dhe pas lindjes së fëmijës ne do të presim deri në 3 javët në mënyrë që të vërtetojmë prezencën e një çegullimi, sepse është natyrshme që ato të ndihen, domethënë pak më ndryshe, ne i presim ndryshimet hormonale të cilat. Ku ta din, cilat janë faktorët e parë? Si më ditë nëse dhe, faktorët e parë është hipersomnia. Domethënë është një prej karakteristikave të këtij depresioni që është gjumë i tejzë gjatur. Përderisa nevojitet rreth 8 orë që të bëhet gjumë aktive dhe ne e dimë që nëna lehona nuk mund t'i bëjnë as 8 për shkak të ushqimit të vazhdueshëm që duhet t'i ofrojnë foshnjës, mirëpo në këtë rast ne e kemi deri në 12 orë cikël gjumi i cili realizohet brenda ditës. Mungesa e iniciativës për të marë foshnjën në kontakt me nënën, si dhe melankoli e tejzë gjatur, gjë që është vaj, i cili nuk ka një arsye konkrete, nuk i atribuohet një çështje të caktuar, mirë po ne e vrejmë se nëna fillon edhe çan, dhe ka ruminime se ruminimet kanë bënë me të menduarit intrusiv, dhe më thonë jo të kontroluar, dhe ajo vazhdimisht ndjetë se ajo më në gatshme që t'jem nën e mirë, a do t'jem e gatshme që t'i ofrej kujdesin e duhur, dhe më thonë janë të gjitha këto mendime që ka një përmbajtje që e përcjellën nënën gjatë gjithë ditës. Prandaj, kjo e afekton në mënyrë drastike. Funksionimin e saj mirë, por shpeshherë keq interpretohet prej familjarëve dhe ne i kemi, kur mundohemi ta ngushëllojmë dikën, ne dëgjojmë për të dëgju tingullin, po jo për të kuptu. Edhe shpesh marim komente, o hajtë se kalane, dhe nëse është nane re, do të mësohet, realisht, ato e në të vërteta. Kemi rritur disa fëmijë, jo vetëm një më tepër. Krej kemi pas fëmijë, do të thonë shkja. Mirë për çështja është, mendoj që kjo gjendje. Organizmi nuk është i njëjtë me gjithë dallojmë gjithë secili nga tjetri është individual dhe kështu që nuk mund të themi si unë edhe ti apo tjetri. Kjo situatë meriton një vëmendje të veçantë. Në mënyrë që të sigurojmë një zhvillim të mirëfillt, të një kohezioni mes nënës dhe fëmijës. Tani studime të shumta ndodhin në botë lidhur me çrregullime të caktuara. Dhe një prej teorive të cilat ka provu për me shpjegu problemin e autizmit ka qenë dhe teoria e atashimit që thotë nëse nënat në fillimet e para të, domethënë pas lindjes së fëmijës nuk e zhvillojnë interaksionin me fëmijën, ka mundësi që fëmijët ti, domethënë ta humb afinitetin për të ndërvepruar socialisht me nënën. Dhe kështu do të zhvillohen gradualisht simptomat e autizmit. Realisht kjo është vërtetuar që nuk është një teori e saktë. Mirëpo ne edhe sot nuk kemi një faktor kryesor për autizmin. Domethënë është një çrregullim i cili vjen nga çështje shumë komplekse dhe si i till, po çka na vjen me kuptuar është që është jashtëzakonisht e rëndësishme që ne të zhvillojmë interaksionin sa më herët në foshnjë. Është edhe mirë ndoshta se që nëna dalë, si të ndihet pak më mirë që dalë në fëmijë. Është mirë që del,
ecë, qëndronë në një ambient të hapur. Në ndoshta nëse është moti, pranvesh do të stina shumë më e mirë, po besoj, ose ajo vjeshta, kur nuk janë temperaturat e larta, apo në mëngjes, ndoshta që të bën një ecje, sepse në momentin që dikush bëhet nën, mendojnë, ose periudha është axanis, konsiderohet edhe si smundje, shpeshherë është, fatkeqësisht. Por duhet të thënë edhe prej mamive kemi kuptuar që jo nuk është, kanë dhënë këshilla që përkundrazi nuk duhet mendohet ashtu, sepse ne mendojmë se sikur jemi të smura, edhe qëndrojmë në shtëpi gjithë ditën të mbyllura, ku vinë miq për të na vizituar në një ambient të mbyllur që konsideroj nuk do të jetë e mirë as për fëmijën, por mbi gjitha as për nënën që ka nevojë ndoshta që del të bëjë një ecje, një shëtitje, por dhe fëmia të merë ajër dhe mos qëndroni mbyllur. So, dhe cila është periudha? Ndoshta qysh në momentet e para ndihet mirë, mund dal apo jo? Nuk mund të ketë ndonjë efekt tjetër negativ. Në kuadër të trajtimit të cilën ne realizojmë për të punuar tek nënat me depresion postnatal është të komponenta e aktivizimit behavioral ose aktivizimit të sjelljes, gjë që është një terapi sistematike të cilën nëna duhet ta ndjek. Kjo konsiston në ndryshime të cilat vijnë në kuadër të funksionimeve hormonale për shkak të aktivizimit të sjelljes. Dhe ne shohim që sa më aktive të jetë nëna, aq më shkurtër do të jetë manifestimi i depresionit postnatal. Mirë, po ndonjëherë këtu ndërveprohen edhe procesi i lindjes, sepse nëna të cilat e kanë pasur një lindje normale, ato do të jenë më shpejt të gatshme të fillojnë ta kryejnë këtë proces, sesa ato të cilat kanë pasur një lindje cezarike dhe ndoshta kërkojnë një periudhë pak më të shtuar kujdesi për shkak të, domethënë, shërime, trajtime të tjera. Mirë, po në pjesë të kësaj ne i stimulojmë nëna që në këto raste i rekomandojmë edhe familje që të kenë një mami e cila do ta stimuloj ose do të provoj për me nxit nënën gjatë këtij procesi. Mamit janë profesionistë të cilat asistojnë, domethënë lindjen dhe nikosisht ato edhe e dinë se çka duhet në këto faza të para të pas lindjes. Prandaj një prezenca e një mamie brenda shtëpisë veçanërisht tek nënat me depresion postnatal do të ishte jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse ajo do të di ta stimulojë nënën brenda këtij procesi. Po ne kemi mamitë të cilat qëndrojnë vetëm për afat të shkurtër, sepse për shkak brenda ÇKUK-s janë vetëm 2 ose 3 ditë para gjatë qëndrimit të nënës. Mirë, po si të tilla, komuniteti duhet të jetë i lirë për të kërkuar shërbimet e mamive edhe jashtë institucionit për shkak se ato janë të gatshme dhe kemi mamitë të cilat mundën të realizojnë një komponentë të tillë. Andaj mendoj që duhet të jetë pjesë e repertuarit të familjes. Por që shfaqet pastaj edhe tutje gjitha ato trauma që cilat ndoshta nuk na bëjnë të ndihemi mirë, nuk bëjmë gjumë të rahatshëm, na shfaqet në forma edhe të ndrimit, ndrojmë. Pse ndodhin kjo, është ndoshta ende ajo faza pa përfunduar me periudhën e vështirë që kemi kaluar? Traumat janë çështje shumë komplekse. Për shembull, në rast se ndodhni në momentet e para të lindjes, ndodhni një komplikim i cili shoqërohet me periudha me procedura invazive mjekësore, atëherë kjo mund të ngjajë edhe një ngjarje traumatike për nënën. Çka vrejmë në këto raste është nënat fillojnë edhe e riluajnë traumën, ato pa dyshim që kanë disponim shumë të ullur, ato ndjenjë shqetsime të vazhdueshme, është e mundshme që dhe ato të përjetojnë ne i quajmë flashbacke, dhe më thonë rishfaqje vizive të figurave traumatike në për të cilat ato kanë kalu, dhe si të tila, sistemi, dhe më thonë, jo reagon për të në mbrojtur, dhe ne kalujmë në agitacion, dhe të në shqetsim të vazhdueshëm. Për ne i vërshpa në komunitet gjithmonë, për ne në kuadrë të këshilimeve që i marim, provojmë për në me zhvendosë vëmendin e nanës, mirë po kjo nuk është aje që duhet të bëhet. Traumat si të tila mbesin të papërpunume, prandaj simptomat nuk në zhduken. Që është më rëndësi është që ne të ftojmë nanën për me e rikujtu edhe të kalujmë në për të gjitha etapat, në mënyrë që ajo ta përpunoj traumën, sepse ne kemi një problem tjetër, për shkak krahas depresionit postnatal, mund të shfaqet edhe një çrregullim tjetër, që shpeshherë çrregullim shoqërues është çrregullimi i ankthit. Në këtë mënyrë kemi një pasqyrë me komorbiditet. Do të thonë dy çrregullime të cilat manifestohen tek nëna në të njëjtën kohë dhe drastikisht e ulin funksionimin e saj. Prandaj jo, është diçka që ne duhet t'i rim gati, sepse pa dyshim që traumat mund të ndikojnë në shëndetin mendor të saj. Deri sa zgjatë, në çfarë periudhe, deri tash bazë studimeve që janë bërë mund zgjatë kjo? Realisht, depresioni postnatal ka një periudhë relativisht të shkurt manifestimi dhe trajtimi që më ndohet se mesatare e gjithë ti procesit do tjetë deri në 3, eventualisht 4 muaj. 3 presje 6 në duhet, kjo të ishte përsa i përket numri muajve. Por kemi depresion postnatal i cili mund të manifestohet dhe deri në 1 vit.
është shqetësuese nëse shkon deri në një vit? Padyshim. Ne kemi një komponent shumë të rëndësishme që na flet për nivelin manifestimit që ne quajmë shkalla ashpërsisë klinike. Dhe në momentin që vrejmë se depresioni postnatal ka një manifestim më të lartë, atëherë ne kemi të nevojshme të involvojmë edhe shërbime psikiatrike, për shkak se siç është e ditur, ne psikologët nuk japim medikamente, por është psikiatri ai i cili e involvojmë në mënyrë që ta ofrojë ekspertizën e tij, që ta përmirësojmë cilësinë e jetës së nënës. Ne kemi një rezistencë shumë të madhe ndaj komunitetit, ndaj barrave psikoterapeutike, barrave psikiatrike, për shkak se gjithmonë është ideja që ato do të na bëjnë të varrur, kanë shumë efekte anësore. Mirë, pa ato janë shumë të sigurta kur merren sipas përshkrimit të mjekut. Andaj nuk duhet të jemi rezistent në marrjen e këtyre sepse çdo gjë e tillë bëhet në mënyrë që të ngritet cilësia e jetës së nënës. Kemi telefonatën tjetër. Alo? Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Ka dështuar telefonata? Mirë, jemi në minutat e fundit të bisedës, edhe pak minuta kanë mbetur, por që ti sqarojmë edhe njëherë. Që duhet pasur parasysh, mos vizitohet në fillim. Ajo grua e cila është bërë për herë të parë. Ta kemi parasysh këtë. Ti krijojmë hapësirë. Një performë ta lëm, ti krijojmë hapësirë, mënyrë që ka nevojë, këtë pe këshillojmë dhe psikologët, ti largojmë pak zakonet dhe ti ndihmojmë asaj nëne fillimisht. Dhe pastaj, që ajo të dalë më tepër, ta shijoj natyrën, mos të mbyllet në vetvete, dhe çka tjetër, mënyrë që t'i japim gjitha këto këshilla për fund, që po mundohemi nga këtu me sjellje mesazh të mirë, për një shëndet më të mirë, për nënën që duhet të jetë shumë e fortë për t'ju përkushtuar pastaj rritjes së zhvillimit të fëmisë. Pa dyshim këtu nuk po përjashtojmë asnjëse, edhe baballarët. Pa dyshim, kjo është shumë e rëndësishme që deshta të përmend, babai duhet të luajë një rol shumë aktiv në që në ditët e para të rritjes së fëmijës, por ka diçka që duhet të dihet, gjë që do ta ndihmonte nënën shumë në kuadër të terapisë që ne ofrojmë është fototerapia, konkretisht terapia e dritës, që tek nënat me depresion postnatal si duket është duke dhënë efekte shumë të mira. Ne si është kjo? Dhe kur nënat kalojnë në depresion postnatal, ato kanë tendencë të izolohen, të krijojnë një ambient të errët dhe të bëjnë gjumë. E vërtetë është që errësira e pamundson, domethënë, rinjallin në aspekt në afektiv të nënës, sepse gjatë errësirës tajohet një hormon që është melatonina dhe kjo na bën që të jemi akoma më të fjetur, nikosisht akoma më të padisponueshëm dhe akoma më të jo të gatshëm për të ndërvepruar në ambientin për jashtë. Andaj është e rëndësishme që ne të zgjohemi herët në mëngjes dhe ta ekspozojmë, domethënë, lehonën ndaj dritës së diellit në mënyrë që të ndërpresim këto procese, pavarësisht se kjo duket shumë e thjeshtë, realisht në aspektin terapeutike ka një efekt jashtëzakonisht të lartë. Ushqimet të cilat kanë erëza, janë ushqimet të cilat, për shembull, ne kemi erëzat komplekse në junk food, në ushqimet të papërshtatshme, po me ushqimet e shpejta, mas në këto ushqime që i kemi, për shembull, chipsat dhe gjanat të tjera, pijet energjetike, ato ndikojnë si stimulant të cilat nuk e favorizojnë mirëqenien e nënës. Andaj, mos i konsumoni. Mos i konsumoni, veçanërisht jo gjatë kësaj periudhe, sepse ne shohim që ajse e pini Red Bull dhe bëhet mirë, jo realisht nuk është diçka që duhet të përcillet, veçanërisht jo tek një nën gjahun, dhe mbi të gjitha, porosia më e madhe është që na shohin neve psikologëve si miq me komunitetin, sepse ne jemi këtu për të asistuar komunitetin në ngritjen e mirëqenies së gjithë bashkë të qytetarëve të Kosovës. E lërgoni edhe këto paragjykime që s'duhet me shku te psikologu se me pyetë, është shumë normale, shumë e thjeshtë për të bërë sikurse çdo mjek tjetër. Pikërisht. Edhe psikologu është si i mirësardhur në këtë aspekt për të rëfyë, ndoshta edhe për të treguar problemin, që ndoshta edhe kishë me indimu, se po e hapësh dhe për e të regon diçka që ka është duke munduar që rallë e bisedojnë këtë. E vërteta që ne të gjithë kemi miqë me të cilët jemi të besueshëm dhe mund të flasim lirshëm. Mirë, po definitivisht ne mbulojmë një komponent tjetër. Përderisa ne kemi mjekun për shëndetin fizik dhe ne jemi për shëndetin mendor. Do të thonë jemi për mirëqenie. Andaj ne kemi strategji të veçanta të cilat nuk janë pjesë e repertuarit të miqve në mënyrë që të tej kalojnë një vështirësi të caktuar. Kështu që të mos hezitojmë për shkak se veçanërisht është duke ndryshuar vetëdijesimi në komunitet, po ngritet në ditë a ditë të shohim raste të reja që kërkojnë shërbimet tona, veçanërisht gjaja e bukur është nënat me depresion postpartum, sepse që në javët e para ato fillojnë dhe ndjehen komplet ndryshe. Mirë po, akoma duhet të punojmë në këtë pikë. Prandaj ne jemi shumë konfidencial, nuk ju paraqyjojmë dhe jemi gjithmonë që tu dalim në ndihmë për sfidat e jetës.
Faleminderit, besoj që edhe kjo bisedë sa do pak ju ka ndihmuar dhe ato të cilat na kanë shikuar them kështu, po edhe ata të kenë marrë disa këshilla dhe ndoshta të kenë gjetë veten në këtë bisedë që kanë kaluar në këtë periudhë dhe dinë se si qasën pastaj tutje për të rritur fëmijën që ka ardhur në jetë dhe pastaj t'ia kushtojnë edhe vetvetes të bëhen më të forta për vazhdu tutje. Faleminderit shumë visa që ishe me ne. Gjithmonë për juve, faleminderit juve. Grazie.